së sotme është zhvilluar një aksion për vrasësi në një lokacion me dyshimin për trafikimin me narkotik, që për cilën konsideron që ka qenë një sukses, që në pasi që kemi arritur që të sekuestrojmë sasi të konsideruashme të narkotike. Antaj ju njoftojmë se lidhë me këtë rast e timet kemi filluar në datën 4 shkurt të këti viti, ndaj tre personave, ku njërin nga ta është arrestuar ditën e sotshme. Ju njoftojmë se në rastin e bastisjes janë kapur në flagrans dhe janë arrestuar 6 persona. 4 për tyre janë shtetas të Republikës e Macedonisë së Veriut dhe 2 janë shtetas të Republikës e Kosovës. Kërlimat e timore janë realizuar se bashkë me njësitin për rritimin e trafikimit në narkotik në Prizren dhe pas sigurimit të provave është realizuar pastisja në fshatin Shiro, komuna Suarekës, e që ka qenë një objekt 7 katësh edhe në kune nërkurimin e këtë objekti është gjetur një laborator për kultivimin e bijunës kanabis. Nga kjo aksion, kemi gjetur 32 kg narkotik të lojt marihuan, 2059 bim të mbjela në saksi, të cilat janë konfiskuar dhe narkotik që ka qenë të përgatitura për shqitje. Vendi, laboratori ku janë gjetur, ka pasur të gjitha pariset e nevojshme për kultivimin e bimës e kanabisit, ku përfshihet ndriçimi posaçëm, sistemin e ujitjes, sistemin e ajrosjes, peshore, qese, edhe sasi të konsideruara të dheut të vendosura në thas. Janë sekuestruar në vendin e ngjarjes 3 automjete, një rasht e markës BMW, një është Ford dhe tjetra është Opel Zafira, si dhe janë sekuestruar 6 telefona celular, DVR, një laptop dhe 2185 euro para të paqme. Kjo është e sajtë për këtë pjesës time, dhe ti me këtë në këtë vazë vazhdojnë, të anë të këtë kamer fjallin në njerit, i cili ka të në prezent që atë ditës e sotme. Një vëma dhe përshëndetje për gjithë në jetë, si që një tëj prokurorja, Drejtoria Antidrogës, Inisia në Prizren, bashkëpunim me Prokurim Themeljore për Krimit të Rënda në Prizren, pas informacioneve që ka marrë në rrugë operative, ka nisur hetime ndaj një grupi kriminal që dyshohet se merret me kultivimin e bimës kanabis sativa. Puna operative disa javore nga DTN Njësia në Prizren është realizuar sot me sukses me datën 16 shkurt në ora 14:10 në fshatin Shirok të komunës së Suarekës në operacionin e koduar Mulliri me urdhër verbal të gjyqtarit procedurës për atakë dhe me pëlqimin e prokurorës së çështjes, zonës Ariana Shajkovci, në mbështetje të njësive rajonale të drejtorisë rajonale Prizren, të njësive tjera të strukturora të sigurisë që kanë ndihmuar në vazhdimësi për të arritur këtë operacion, ka filluar kontrollin e një objekti, një mulli, që është jashtë funksionit të tij, por që tani ishte shëndruar në laborator ku bëhet kultivimi i bimëve dhe në nënçatin e tij në një hapësirë rreth 200 metra katror janë zbuluar laboratori për kultivimin e bimës narkotik. Në vendin e ngjarjes, zyrtarët policor kanë kapur në flagrant 6 të dyshuar, 4 nga të cilët, si që njoftoj prokurore, janë me shtetësi të Macedonisë, moshat janë nga 25 dhe në 52 vjeç, dhe njërin nga ta është pronari i mullirit Voc 1, të cilët në momentin e arrestimin nga policia, ata ishin duke përpunuar bimët, dhe tani për tani është janë duke morë në pyetje në prezencë të avokatëve të tyre mbrojtës. 32 kg të sasisë narkotikut marihuan janë gjetur në procesin e tharjes në momentin e bastisjes, ndërsa janë gjetur gjithashtu dhe 2059 bim narkotike të llojit kanabis sativa, të cilët janë në proces të rritjes në masi nga 80 deri në 2 metra, 80 cm deri në 2 metra. Por informimin tuaj, po të ktheheshim në peshë të përgjithshme pas përpunimit, do të arrinim së paku peshën 800 kg, ndërsa vlera e tregut të tyre do të arrim mbi 1.500.000. Duke pas parasysh se bimët e cilat kultivohen në formë laboratori kanë çmimin më të lartë. Të sekuestruar në cilësi të prova materiale, nga ana e krim teknikës rajonale janë dhe 2185 euro e 313 denar maqedon, 2 peshore digitale, 6 telefona celular, 1 DVR dhe dëshmi të tjera cilat u përmendën nga ana e prokurorës. Gjithashtu ne kemi njoftuar dhe njësinë e Kecit për të kontrolluar shfrytëzimin e energjisë elektrike dhe për të konfiskuar pajisjet e ndryshme elektrike të cilat janë përdorur për laborator. Personat e dyshuar tani më i caktohet masa ndalimi nga ana e prokurorit.
Por informimin tuaj, Policia e Kosovës, Drejtoria Antidrogës, në fund vitin e kaluar kishte identifikuar në lokacione të ndryshme në rajonin e Prishtinës 3 laboratore të ngjashme dhe ka arrestuar disa persona të dyshuar. Dhe ky rast sot dëshmon për kushtimin ton profesional dhe të pandalshëm ndaj luftimit të çdo dukurie negative në veçantë dukurisë narkotike. Lidhur me këtë, ne kemi një falendrim të veçantë për shtetëtorët e vendit që në forma të ndryshme janë duke ndihmuar institucionet e sigurisë dhe janë duke bashkëpunuar, por njashtu falenderojmë dhe aktorët e sigurisë që kanë afruar pashtin mbështetje. Lutem nëse keni ndonjë pyetje, ne mund t'i ofrojmë. Manera përfundon këtu i gjithë procesi apo dyshohet se ka është rrjet më i gjerë për të vinë këtu bindje narkotike kanë lidhje me vendet e tjera. Ne do të jemi në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin dhe gjykatën përkatëse në Prizren, natyrisht se nuk përfundon këtë hetim, do të shikojmë mundësi të tjera të zhvillimit të hetimit të tjerë. Mund të marrë vetë sa prokurorja. Sot prokuroria ka lëshuar hetimin në ndalim, dhe rasti do të procedohet më tutje, rasti është në fitime, dhe faqëm të temi saj për kjerë të saj dhe rëmë tani. Të arrestorit në Macedonia Vrojë të janë shqiptarë, apo të komësisht në Macedonase, dhe në të tjerë të nga janë, dhe për cilin të rekë të shkupunohet kjo apo nuk kemi atë informatë, ndërsa sa i përket përkatësisë të tyre, mund të sigurojmë për një kohë shumë të shkurtër. Janë, nuk janë të gjithë shtetasë, është komësisht shqiptarë. A kanë lejë qëndrim në Kosovë apo janë tranzit? Nuk kemi ato informata, nuk kemi ato informata, do të siguroj tani në ditën e ardhshme. Bazë dhëna preliminare, që sa kohë funksionon në sosh të bjerë, se në në shkurë bjerë në pjesë? Nga jo që kemi pa, ndoshta një siti i forenzikës do të kishtë të qenë gjendjet në afrë, ma shumë shënime për ato, se ato janë, tukën që janë të mbjeva, ka aldarësia ashtu si e cekë i malori, bazuar nga përvoja që kemi, në bazë të bimës, sigurisht është një periudhë më shumë se 3 muaj që janë duke u kultivuar. Nuk është e sakt, por si do të thotë është e prapërt. Mbetet për të vetuar për të shikim. Ekziston mundësi, por tani jemi në fazë intenzive të hetimit, do të shohim çfarë sjellin provat që kemi siguruar deri tani. Pa duhet të mohon me siguri. Natyrisht, krim teknika e ka bo presedimin e me provat nga vendi i ngjarjes, një pjesë e bimëve shkatërohen për shkak se është procedurë e tillë, ndërsa pjesa tjetër ekzaminohet dhe procedura përfundimtare natyrisht e gjitha shkatërohet. Faleminderit. Thank you.